Mirë mëngjesim i temi, ju përshëndesim nga Tirana e cila ka filluar të bëhet përsëri e zhurmshme. Tu ndodhemi tek kryqëzimi i Nëntë Kaçeve, ku fillon rruga e Dibrës në rrugën e barikadave. Po ju bëjmë një gjiro këte nga rruga e Durësit. Dalë në bulevard. Tirana ka filluar të bëhet përsëri e zhurmshme. Një pjesë e bizneseve janë hapur. Dhe UFO-s është hapur akoma. Po kthehemi djathtas për nga rruga e Durësit. Pemët kanë çelur. Edhe kafe flora që është bërë shumë e bukur. Është bërë moderne. Dyqanet më të shumë ta janë mbyllur, por prap kanë filluar lëvizja. Nëse doni që biznesi juaj të mos vazhdoj të qëndroj mbyllur, është mundësia me e mirë për të bashkuar tek Panairi Online. Ne sot në orën 8:30 të darkës kemi prezantimin e projektit. Kështu që nëse doni të keni një biznes online, mund të na kontaktoni, mund të bëni ndonjë koment dhe do t'ju orientojmë se si ta zhvilloni biznesin tuaj me kosto dhe risk falimentimi zero në përmjet platformës së bizneseve të Panairit Online. Kjo është Tirana jonë, që nga hapur monsheria. Ju bëj një gjiro në përmjet Tiranës. Are pilotin. Dhe këtu jemi drejtin të zogu të zi. Këtu jemi në drejtim të rrugës ambasadave. Kjo është Tirana. Ta kthejmë qik. Mirë mëngjesi. Tani jemi me zë dhe me figurë. Desha të përshëndes në këtë mëngjes të bukur, edhe pse është pak sa i vrejtur. Ka energji. Jet. Tirana ka jet. Jeni shumë të mirë, ju dua shumë. Shihemi në darkë në daljet e mia live.